24 vjeçari nga fushkrua i cili u kap me 2 mina me telekomand duke i transportuar drejt Lezhës do të qëndrojë në burg pa afat. Arkil Selimi u njoh me masën e sigurisë në gjykatën e Lezhës dhe në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura mësohet se nuk ka dhënë asnjë shpjegim rreth veprimtarisë së tij dhe posedimit të minave, ndërsa pasi dëgjoi palë gjyqtari Aldi Kareco, e cilësoi të ligjshëm arrestimin në flagrancë të 24 vjeçarit dhe vendosi ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Arkil Selimi nga Fushkruja u arrestua të premte nga policia Lezhës në afërsitë Milotit dhe gjatë kontrollit fizik 24 vjeçarit u gjetën të fshehura në trup, 2 mina me telekomand, me lëndë plasëse C4 për shpërthim në distancë. Nga hetimet e drejtanishme dyshohet se ky shtetas i montonte vet minat me qëllim shitjen grupeve kriminale kundrejt shumave të parave, që variojnë nga 1500 deri 2500 euro, ndërsa vijojnë hetimet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.